trokitje në derë dhe pritje këmkryq në shenjë proteste në pragun e Agjencisë Shtetërore për Shpronësimin. Mbi 60 minuta lutje për të takuar një zyrtar që do të sqaronte në lidhje me shpronësimin e shtëpive. Po të mos drejtori një person tjetër jurist të këtij institucioni që e di ligjin dhe mënyrën. Një person i marrëdhënieve me publikun, kushdo qoftë ai, ta presim këtu. Kështu e kaluan paraditen përfaqësuesit e banorëve nga Laprakë pas kuqjani e kodra e Priftit, pranë Agjencisë Shtetërore për Shpronësimin, ku kërkonin sqarime për shtëpitë e tyre, të cilat ndodhen në gjurmën e projektit të UNAZ-s së madhe. Disa banorë kanë certifikat pronësie, për të tjerë banesat i kanë në proces legalizimi. Deri tani nuk na kanë thënë asgjë. Për banesën time, kërkojmë thjesht jo, e kam të palegalizuar në proces legalizimi. Skandali do jetë që unë dëmërë shpinë time. I themi ne andeju nga kukë si jam, dy durët janë për një kokë. Unë jam pra këti institucioni që të vinë dhe të nasarojnë si do vëprohat me banesën ti. Presë me shmimin e referensë, 700.000 lekë. E kom të legalizuar, kush do na presë? Pas një ore protest pas derës, roja institucionit i njoftoj se drejtori përgjithshëm i Agjencisë Shtetërore për Shpronësim, Erli Serani, do të priste tre banor në zyrën e ti. Dakor. 1, 2, 3. Pas takimit të banorët thanë se sipas ligjit shpronësim përfitojnë vetëm ata që zotrojnë certifikat pronësia, ndërsa për shtëpit me leje legalizimi pritet së shpejti të merret një vendim. Drejtori na tha që janë vetëm ato banesa që janë me certifikat pronësie, jo ato që janë me leje legalizimi. Për ato nuk ka ende një vendim. Të kalojnë seansa gjyqësore që të përfitojnë edhe ato të cilat janë me leje legalizimi. Mbi 120 dosje për të përfituar shpronësimin kanë mbritur në Agjencinë Shtetërore të Shpronësimit nga Autoriteti Rrugor Shqiptar. Në muajt në vijim, pritet që banorve t'u kalojnë parat në llogari sipas çmimit të mesatarizuar të tregut. Ata kanë të drejtë të ankimojnë shifrën në gjykatë.